Të nderuar shikues, përshëndetje, do jemi së bashku në edicionin informativ këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Rama prezanton ndryshimet në kodin e procedurës penale për të mos lejuar pezullimin e ministrave. Balluku dorëzoi 3 herë dorëheqjen, por u refuzua. Debatet e ligjet për tenderat e Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, demokratët kundër socialistëve për futjen në këtë shërbim të privatit. Gjykata pezullon drejtorin e shërbimeve mbështetëse në Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore, akuzohet se rekrutoi personin që u vra në atentatin e Rinasit. Vjojmë gjërësisht me lajmet. Kryeministri Edi Rama mblodhi deputetët e Partisë Socialiste për të shpjeguar propozimet mbi ndryshimet në kodin e procedurës penale. Edhe pse vijnë pas debatit për pezullimin e numrit 2 të qeverisë Belinda Balluku, Rama siguroi se nuk kanë lidhje me personin në fjalë. Sipas kreut të majorancës, nuk do të lejohet më që gjyqësorit të ndërhyjnë në punën e ekzekutivit dhe të pezullojnë ministrat. Ashtu siç u paralajmërua, Partia Socialiste prezantoi ndryshimet ligjore që frenojnë pezullimin e ministrave. Gjatë një mbledhje me deputetët e majorancës, kryeministri Edi Rama sqaroi se këto ndryshime nuk synojnë të pengojnë hetimet, por për të parandaluar pasojat në punën e ekzekutivit. Pra në momentin kur pezullohet një ministër, nuk pezullohet thjesht vajtja në punë e një individi, pezullohet puna e një institucioni. Për Ramën, vendimet e gjyqësorit kanë sjellë një paqartësi në ndarjen e pushteteve që sipas tij nuk mund të sfumohen aq thjesht. Kufiri i ndarës midis pushteteve të jetë si ato gardet me një vrim ku hynë e dalin qend dhe mint. Ka 3 pushtete të pavarura, që do thotë përveç gjyqësorit është edhe legislativi edhe ekzekutivi. Shefi i ekzekutivit u shpreh qartë se mbështet pavarësinë e gjyqësorit, ama ky pushtet nuk mund të ndërhyjë në çështjet e ekzekutivit. Askush nuk duhet ta mendojë se kjo masë apo të tjera masa që ne do të marrim në vijim kanë të bëjnë me ndonjë lëkundje të vullnetit ton për të mbështetur pa rezervë pavarësinë e sistemit drejtësisë. Ndryshimet në kodin e procedurës penale u shpjeguan nga kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja, i cili shpjegoi dhe nenin që preket. Shtohet me presidentin e Republikës, avokatin e popullit, kryeministrin, zëvendës kryeministrin dhe ministrat, antarët e gjykatës kushtetuese dhe kryetarin e kontrollit lartë të shtetit. Më tej kryeministri ju rikthye dhe çështjes aktuale të zëvendës kryeministres Belinda Balluku, ku bëri me dije se ajo ka paraqitur disa herë dorëheqjen, por nuk i është pranuar nga Rama. Një herë kur ju ngrit akuza, herën e dytë kur ju bë pezullimi i parë dhe herën e tretë mbasi gjykata kushtetuese nuk mori vendim. Dhe të 3 herët jam unë që e kam refuzuar dorëheqjen. Tashmë ndryshimet e kërkuara nga shumica në kodin e procedurës penale pritet të kalojnë për diskutime në komisionet e Kuvendit, ndërsa kërkojnë 84 vota për të miratuar në seancë parlamentare. Këshilli i mandateve do të mblidhet në datën 23 shkurt për të shqyrtuar kërkesën e SPAK lidhur me imunitetin e zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Kjo do të jetë mbledhja e dytë pas më shumë se një muaj, ku Kuvendi do të diskutojë nëse do të vendoset t'i hap rrugë apo jo arrestimit të numrit 2 të qeverisë. Balluku akuzohet nga prokuroria për shkelje të barazisë në tendera. Më herët socialistët u shprehën se presin zbardhjen e vendimit të gjykatës kushtetuese për mbledhjen e këshillit të mandateve. Kushtetuesja pezulloi nga detyra Ballukun. Mbetet për të parë nëse këshilli i mandateve do të shkojë me raport të përbashkët apo të ndarë në Kuvend, ndërsa kërkohen 71 vota për heqjen e imunitetit të numrit 2 të qeverisë. Opozita nuk do të votojë ndryshimet ligjore të propozuara nga socialistët për pezullimin nga detyrat të ministrave. Kreu Demokrat Berisha tha se kryeministri Rama kërkon të miratojë ligje për të mbrojtur veten, duke goditur sistemin e drejtësisë.
Pak orë pasi Partia Socialiste publikoi ndryshimet ligjore që ndalojnë pezullimin e anëtarëve të kabinetit qeverisës, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha kërkoi dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama. Në një konferencë me gazetarët, Berisha deklaroi se këto ndryshime ligjore tregojnë se kryeministri Rama do ndërmarrë çdo veprim për të zgjuar drejtësinë. Dorëheqja e Edi Ramës është kushti i gjitha kushteve për të hapë rrugën zgjidhjes së udhëkyçit më të rrezikshëm në të cilin ndodhet Shqipëria në tërë kohrat e saj, Edi Rama, për të mbrojtur vjedhjet e tij të pallogaritshme, po kalon në veprimtari të tjera në asgjësimin e sistemit të drejtësisë, në miratimin e ligjeve, për të mbrojtur veten e tij dhe banden e tij plaçkitëse qeveritë. Sipas Berishës, pezullimi i një ministri është në përputhje me kushtetutën e nuk pengon veprimtarinë e qeverisë. Pezullimi në mënyrë absolute nuk nënkupton pezullimin e asnjë funksioni në vend, asnjë funksioni në vend. Nënkupton ndëshkimin në emër të interesave të qytetarëve, të zyrtarëve më të lartë që përdorin pushtetin për të vjedhur dhe për keqbërë ndaj qytetarëve. Nga ana tjetër, Berisha akuzoi kryeministrin Rama se ka ushtruar presion mbi gjykatën kushtetuese për vendimin që lidhej me pezullimin e zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Duhet bëj me dije dhe i bëj thirrje autoriteteve, kombëtare dhe ndërkombëtare, fetojnë qëndrimin e tij kërcënues ndaj gjykatësve kushtetues. Fetohen të gjithë telefonatat e tij të bëra edhe pas mesnate, kërcënimet e tmerrshme që janë bërë gjykatësve, që të votojnë përzimin e anullimit. Berisha sqaroi se deputetët demokrat nuk do të votojnë në parlament asnjë ndryshim ligjor që mbron qeverinë nga pezullimi. Deputeti socialist Erion Malaj ka propozuar që Agjencia e Shoqërisë së Informacionit të bashkëpunojë me privatin në veprimtarinë e saj. Ndryshimet ligjore janë miratuar nga shumica në Komisionin e Ligjeve, ndërsa opozita votoi kundër me argumentin e cënimit të sigurisë. Socialistët në Komisionin Parlamentar të Ligjeve vendosën me votat e tyre të ndryshojnë ligjin për qeverisjen elektronike, duke ndërhyrë në mënyrën si operon sot Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Deputeti socialist Erion Malaj u ka vënë firmën ndryshimeve që parashikojnë se akshin ushtrimin e funksioneve operative të zhvillimit, administrimit e mirëmbajtjes së sistemeve TIK mund të krijojë ose bashkëpunojë me shoqëri aksionere, ku shteti zotëron të paktën 51% të aksioneve. Edhe të gjitha të dhënat mbeten shtetërore. Përgjegjësia juridike institucionale i takon institucionit për ta garantuar këtë gjë. Por projektligji në vetvete as transferon, as privatizon, as nuk bën asgjë tjetër me dhënat personale. Por demokratët kundërshtuan ndryshime, duke sjellë në vëmendje hetimet e SPAK-ut për tenderat që ka zhvilluar Akshi dhe akuzat për grup të strukturuar kriminal që prokuroria e posaçme ka ngritur përish drejtoreshën e këtij institucioni dhe disa biznesmen. Çfarë do lloj shpike ligjore që ju të mbani, ju duhet më parë të dekriminalizoni Akshin, që agastrat dhe ata të tjerët, nuk e di, berber nuk e di se si quhen tjerët, mos kapin llokmën e Luhanit të 500 milion euro të dhëna për të zhvilluar infrastrukturën. Dhe kjo nuk e zgjidh, sepse kjo do ta çojë atje, do ta çojë edhe më keq, do ta çojë pagar. Tendrat e Akshit, zoti kryetar, janë ndarë me revolet e koka. Kush na siguron ne që kjo kompania private që do sillni për operacionet e Akshit nuk do të kryejë të njëjtën gjë që bëri grupi strukturuar kriminal i Akshit, se është grupi strukturuar kriminal tashmë, kemi një akuzë konkrete. Por kritikat e opozitës nuk e ndryshuan qëndrimin e majorancës socialiste. Çdo lloj tentative për të hedhur balt mbi një agjenci shtetërore prestigjioze për ta lidhur me insinuata që i takojnë sigurisht për t'i sqaruar drejtësia, sepse përgjegjësia penale e secilit prej nesh është individuale. Ndryshimet në ligjin për qeverisjen elektronike kaluan me votën pro të socialistëve, ndërkohë që demokratët votuan kundër.
Komisioni i Reformës Territoriale miratoi kalendarin e punës. Shumica dhe opozita janë dakord që ndryshimet e propozuara të shqyrtohen me pavonesa në mënyrë që dokumenti përfundimtar të realizohet brenda afateve. Pas 2 orë diskutimesh, anëtarët e Komisionit të Posaçëm të Reformës Territoriale pranuan propozimet e opozitës, se kalendari i punës mund të ndryshojë gjatë rrugës. Gjithë palët që janë dakord, jemi dakord. Më herët opozita dhe mazhoranca patën debate sa i përket punimeve. Ishte bashkëkryetari Arbian Mazniku, i cili propozoi një sondazh për këtë reformë, që sipas tij mund të japë rezultate në 3 ose 4 muaj. Publikimi i dokumentit politik me opsione, kritere dhe vlerësime. I puqet dhe opinioni publik dhe ne i mbledhim të 3 burimet. Burimi i parë janë të zgjedhurit vendor, njerëzit që kanë detyrën, burimi i dytë janë ekspertët, prandaj kemi fusha tematike gjatë muajit mars. E treta është opinioni publik, të 3 rrymat e opinionit i mbledhim dhe i pasqyrojnë dokumentet e dytë që është dokumenti publik. Por për opozitën kjo do të vononte afatet e lëna për të miratuar ndryshimet në muajin korrik. Njerë thoni, sondazhi don minimalisht 3 muaj për ta bërë si një element që i shërben reformës, ndërkohë ti thua që ne duhet ta mbyllim reformën brenda muajit nga marsi, sa erdhi marsi tani, deri me datë 30 qershor. Ndërkohë që koha qenka e përcaktuar edhe me një vendim parlamenti. Domethënë ne jemi brenda një këmishe force që duhet patjetër ta heqim atë në kohën që na kanë përcaktuar të tjerët. Pas debateve, anëtarët ranë dakord për të shqyrtuar të gjitha propozime në mbledhjen e radhës. Drejtori i shërbimeve mbështetëse në Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore është pezulluar nga detyra me vendim gjykate. Ai akuzohet për rekrutimin në shkelje të ligjit të Muçi Shaljanit, i cili mbeti i vrarë në atentatin e Rinasit rreth 4 muaj më parë. Personi që shikoni në foto është Gëzim Sala me pozicion drejtori i shërbimeve mbështetëse pranë Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Sala është pikërisht personi që ka rekrutuar Muçi Shaljanin brenda strukturës AMP, duke shkelur të gjitha ligjet dhe afatet e parashikuara. Ky ka qenë konkluzioni i hetimeve të Prokurorisë së Tiranës dhe që i ka bërë kërkesë gjykatës dhe kjo e fundit ka vendosur pezullimin e Gëzim Salës nga puna si drejtor në AMP, shoqëruar me masën tjetër atë të ndalimit të daljes së tij jashtë shtetit, pasi ka dyshime se mund të arratiset. Sipas organit të hetimit, Gëzim Sala ka lejuar punësimin e Muçi Shaljanit si agent pranë AMP vetëm 6 ditë pas kërkesës që ai kishte paraqitur pranë këtij institucioni. Në shkresën e miratimit, Sala argumentonte se punësimi i Muçi Shaljanit duhet bërë me urgjencë për nevoja pune. Burime bëjnë me dije se ka dyshimet e forta se rekrutimi i Muçi Shaljanit në AMP nuk ka qenë rastësor, por është bërë me qëllime të tjera që nuk kanë të bëjnë me profesionin, por për t'u shërbyer grupeve kriminale. Edhe pse viktima njihej për kontaktet e tij me botën e krimit, kjo nuk e ka penguar që të punësohej pranë këtij institucioni, madje dyshohet se edhe për këtë qëllim është gjetur eksaktësisht dhe funksione që i u dha që kishte të bënte me vëzhgimin, ndërkohë që drejtori Sala vionte të ishte në detyrë dhe firmoste çdo shkresë, madje edhe për veprime hetimore të prokurorisë për punonjës të policisë, gjë që pengonte edhe hetimet që kishin nisur ndaj tij. Muçi Shaljani është një nga viktimat e masakrës në atentatin në Rinas. Ai u masakrua me breshëri plumbash së bashku me shokun e tij Gilmando Dani, sapo ishin kthyer nga Spanja. Dani ishte krau i djathtë i Emiliano Shullazit dhe atentati ndaj tyre dyshohet se u bë për shkak të përplasjeve të bandave kriminale. Ka më shumë se 10 vjet që pret kthimin e nipërve dhe mbesave të mbetura në Siri. Ky është rasti i një gjyshi 90 vjeçar nga Pogradeci që ka arritur të mbledhë edhe një shumë parash me shpresën se dikush do ta ndihmojë. Pas kthimit të Eva Dumanit të shtunën në Shqipëri nga kampi famkeq Al Hol në Siri, ku ajo gjendej prej të paktën 12 vitesh, Dylber Shyli, një gjysh 90 vjeçar nga Pogradeci, thot se rikthimi i saj ka dhënë shpresë për bashkimin me 5 niprit dhe mbesat që vijojnë të mbeten atje. Ajo ishte shoqe e mbesave të mia. Shoqe e të mbesave të mia. Si s'mashtë kur e pash atje që i kishte erdhur që nga Turqia. E kishte sjellë të riste dajo ajo. Po s'ka nga shteti. Po duan ose s'duan. Si s'duan të vinë? Se unë jam 90 vjetë, me vjen rënd, qajt, bejse, më zdëroj do të me. E pandaj djali më vdiq, pastaj iku në Turqi, erdi me Arkibol, iku më kemë erdi në Arkibol. Po bjen 10 vjetë osi, e madhja po si u bë 22 vjetë, ajo 7 vjetë, u bë 17 vjetë,
u bën djem nga 7 vjeç. Edhe pse ka 10 vite që pret, ai nuk është lodhur dhe jo vetëm kaq. Ai deklaron se ka arritur të mbledh një shumë të hollash dhe është i gatshëm të paguajë çdo që mund ta ndihmojë për të tërhequr anëtarët e familjes nga kampi. Ju kam mashtu fëmijëve, 5 fëmijë, 25 milion i kam shtjell vetëm për ato. Të më vinë të mbaj, se gjakutem. Po s'ka me shtetë mundohem që ta shu, pas lëviz do të. Nuk lëviz do të, ja gjenë po gradezvi, për shpres si s'kam gjatë gjithë të vdes. 10 vite më parë, 5 antarë të kësaj familje u nisën drejt Sirisë për shkak të luftës atje, ndërsa kryefamiljare u vranë në zonat e sulmeve. Ashtu si familja Shuli, ishin dhe shumë familje të tjera nga fshatrat e Pogradecit, një pjesë të cilave janë kthyer ndërsa shumë të tjerë janë vrarë në kampe. Ndërkohë, tërheqja atyre që kanë mbetur gjallë në kampe për shtetin shqiptar vijon të mbetet mision me risk shumë të lartë. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Bashkëndajemi këtu, natën e mirë.